Eglin dhe Gjestin. Kaq! Stop, stop, stop. Mos bëj analizat e tua të gënjesh njerëzit jashtë, dakord? Mos i gënjej njerëzit jashtë interesit tënd, se e ke bërë gjithmonë. E ke bërë gjithmonë. Në interesin e vet ka thënë analiza të shëmtuara dhe mendime të shëmtuara. Mos e bëj. Te dasma atyre, te dasma atyre e atyre të dyve atje. Dhe tani po Deri tek dasma e atyre, jo, jo, ta kam thënë troç. Nuk arrihet finalja kështu, jo. Deri tek dasma, jo arrihet si puna jote, me analiza të shëmtuara. Dakord, shumë mirë. Kanë mohu vetëm. Ti ja u ke marrë shpirtin, nuk ke dhënë shpirtin ti. Ti ja u ke marrë shpirtin njerëzve. Ky është ndryshimi midis meje dhe teje, dakord? Ti ja u ke marrë shpirtin njerëzve. Ti u fute tek. Të lutem, të lutem, të lutem pusho, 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 se si thua ti, nuk të lë thuash budalliqe dhe unë s'të lë thuash budalliqe. Ti u fute tek dasma atyre, ja u more situatën atyre sepse the unë doja të rrezikoja në lojë, atë ke thënë. Dhe kur ke dalë, dhe ta kam thënë atëherë, po s'ka interesu ty, s'ka interesu se ti intereson të vetëm Rozi. Ta kam thënë, sepse ti po përtet, ti po përtet e dashur dhe të dhe po më flet gjithkohës, po më flet këtu gjithkohës, po më flet gjithkohës. Nuk po kujtohem, ja kam thënë troç në sy. Do më dëgjoj, më dëgjoj me vëmendje, më dëgjoj. Kemi pas neve. Danja Çili. O Gerta, o Gerta Shpirtzeza. O Gerta Shpirtzeza, i di të them. Ta kam thënë e dashur, ta kam thënë dhe e ke vënë re, e ke parë. Ti, ne votuam atje, o Jozi, më dëgjo. Jo, jam shumë e vërtetë. Ti ke qenë atje që thoje. Dhe shumë mirë, kanë qenë gjithë aty. Kanë qenë gjithë aty. Nuk dua të prishet grupi, s'dua kurrë të prishet ky grupi sepse jemi shumë mirë bashkë. Ke qenë ti që e ka thënë ajo. Ti je, ti je një mashtruese kalibri. Mashtruese, je një pozita mashtruese kalibri. Tek dasma, do ta them këtë gjë me zë të lartë. Tek dasma juaj, tek dasma juaj, pasi kemi votuar kush kishte faj, unë kam thënë kanë të dy faj. Dhe kjo zonja, dhe kjo zonja, dhe kjo zonja doli nga dhoma e gjumit, si si s'më lë të flasë se ke frikë, s'më lë të flasë, aty pra, aty, aty e kuptove ti që.